Me punë arrihet çdo gjë. Moderatorja shqiptare tregon si arriti të bëhej pjesë e televizionit. Kadri e Kanolli, një nga moderatoret më bukuroshe dhe më të suksesshme shqiptare, është kthyer në një nga vajzat më të dashura për publikun. Kadria i hyri botës së televizionit 12 vite më parë dhe së fundmi ajo është bërë pjesë e një televizioni duke moderuar në emision sportiv. Në një intervist, ajo dha një mesaj për vajzat e re që kanë synime të më dha në jetë, por që ëndrat i lën pezull. Realisht, pjesë e televizionit jam që nga viti 2009, ku paraqitja ime parë ka qenë në një show. Pastaj kam vazhduar edhe me projekte të tjera televizive. Momentalisht jam pjesë e radiotelevizionit Duka Gjini, ku e kam gjetë një mikpritje dhe ngrohtësi jashtëzakonisht të madhe nga i gjithë stafi, dhe po ndihem shumë mirë dhe rehat. Për vajzat që kanë qëllime në jetë, ju them se duhet të punoni, të keni përkushtim maksimal dhe mund të arrini secila me forcat e veta, sepse suksesi denj vjen vetëm atëherë kur gjërat i bëjmë nga vetja dhe sukseset e përhershme nuk do të mungojnë asnjëherë.